Ka ikur piçka e mendjes, ore. Prape? Prap. Robt e shtëpisë do ta gjejmë këtë radhë. Mu më ngeli fiksim, më ngeli fiksimi i gocë që parë, o vlla. I ra gocë e vogël. Qysh i thonë edhe, qa i thonë asaj në zemër edhe, që të bie atak, qa i thonë i qifsha motë. Atak zemër, po. Po, po e ndihmoja aty, o vlla, për zotin, po e ndihmoja Po që Nita. Shia robt, o vlla. Për qa e kishte një shoku jo brazilian, i tha i s'të dua me, që dua unë jetë pa ty, tha, jo. Se qa e kapi, ba, bum, bram, bërdhe, u be aty me ambulancë. Shikoj që kur po e ndihmoja që parë, më erdhi keq, o vlla, shikoj çike. Po vdiste. Po e shtyni 7 ve, pastaj po beja që kishin po një brenda, unë basi e paketova, po. Ti se më që ti beja, unë po. Po po më vite e keq, jo vlla, thashë qia rob. Thoshte ajo më ndihmo çik, thoshte ajo, i ça ishte? Babuç, Hara vlla. ky është një besim për jetën tënde. Po, urdhë. Kjo është shenjë nga Zoti. Vlla shko, po ka filluar ja kthem me Zotin tash ju, po jo, po njerëzit të keq E dorën di ata pse, që. e di pse. Kjo do thotë që shiko se qa pësoi tjetra, mos thyje zemrat e femrave, se do t'i bjeri Po me vlla, njerëz unë të kam qef ere, unë s'doja ta shpreha po beja si gjynaqar, po unë kam qef ashtu vojt. O gjyshe, nuk i the ti, hajde këtu moj se të dua unë rregullo zemrën. Ore i thash atij të ere brazilian, do bravo, thashë, po tash e çiko, puthe çiko, vlla, thash, puthe thash, ere, s'ka gjë thash. Ore tha i lema, ai shkeli po dridheshe se e morën në pyetje direkt, se ti e di si bëhet në Angli, po vin policia ato të gjitha pastaj, ba, bu. Qa i thanë? Po qa po merrin atë në pyetje, pse kështu, pse është në këtë gjendje? Tha, i ore, tha, i thash, tha, i s'kemi me punë bashkë, i po i kontrollori telefoni, mesazhet me prova, po e morën atë spital se e ndaloi zemra, edhe thanë, do të marrin prapë, i thanë, në pyetje. Po s'kan çaj bojnë, nëse si ka Po bojë qa ti bëhen të vdesin në pjesë motës drejt për drejt kjo se do kështu ti e vlla, se tani Ore s'kan çaj bëjnë aty të more do këto. dakord tani qa ka për të vdes qa ti bëhen dhe i qime roba pa. Ti e di që unë jam pro e këtyre partive. S'ka, po ndodhi, ndodhi, as ke që i bën, o vlla, po si qiro. Po hajde se të gjithë do vdesim një ditë për i pari kari. Po s'bes fjalë fare, o vlla. Ti është çështje Po na kohe. lënë S'po na lënë kjo zemra, sa punon kjo zemra ime i qifsha motër, i them pesë, i them në herë në ditë, ore pusho më mos puno më, mos e na çave karin, po vazhdon punon prap kjo. Ke filluar po merrem qafa bale, edhe ti na këto gjëra tani. Jo, ore, do ta provoj një herë si njerëz kur të pushon zemra. Po tani qifsha familjen, motrën, Kryesorja, të qifsha kryesorja aty në byth, të shkërdhefsha çat kesh, e kupton, të qifsha prakun e shtëpisë. Po çat ma praku e shtëpisë, hajde dhe ti të qi motrën të paketoj dhe ty në ambulancë, e kupton, hajde. Hajde ta qi pitin e motrës dhe ty. Hara. Don't stress, don't stress, don't stress, don't stress. Qifsha Don't stress, bravo. motrën e pjesë. Mos o zot. Sa futesh ti di. Ore kanë edhe njerëz që mbajnë frymën nga stile, pushojnë zemrën edhe e ringjallin prapë. O brother. Ata qifsha motrën, të kesh një muaj pa futur TikTok, mua presin këta pidhropshat për share. E pa he. Do të qirë motra këtyre s'kam fajtari, jo bro. Do të them potën që le të vdesit vjen pjesë motrës, ti thot qesh. Qa thua valla? Pa i bërë gjë, e kupton? Do vi të shaj tjetri Do na direkt. përgatoj radhë tani. O, brother. Po është bërë çik brez delikat kjo, është bërë çik brez delikat, e kanë me preke këto dreqë, valla. Nuk shtyri rryet fare o brother. Valla? Klajdi. Nuk shtyhet o brother. Po nuk shtyhet edhe, qa të shtyhet edhe, dhoj, dhoj. Por e mu be çik qefi dje për gjagjaj se aty isha unë, po prisja, po. Pastaj e pa që u mbyll ajo situata, sa shyqyr, mu be qefi. Dhe inshallah, E mbylli se jemi direkt. e pash unë e pash, që fatur çmenduria ajo direkte burr, po. Qashu, ka shpresë të pak në babale. Po shpres, po tash i bëj operacione, ku di unë? burr? Po Po ti mirë, ikin ato dhimbje që ka, ti ikin ato dhimbje që ka i herë dhe mase jesë. Inshallah do zoti ben zoti mrekullira po herë, se do njerëz si dihet edhe varet. Çfarë ke bërë, si ke qenë? I që vëlla mire, por i që këtej, vërdall, vërdall ishte. Si, where are you? Çfarë do bësh? What? U Francesca, I u don't know, brother. maybe it's inside, I don't know, rrëtkan, qa unë police? Shpërndani pilavin, u brother. Babale, po qa bëhet e gjë, kam dëgjuar je bërë i frikshëm, i ke bërë goca të radhë, kam dëgjuar, i ke bërë lemshëm. Tregona i gjë, se gjë gjë, apo dilem në WhatsApp-i të gjera, mos i themi të gjitha këtu. A si lloj goce radhë më të keqen vllai. Këtu tek unë rri shumë goca, mirë, po rri dakord jam unë. Po ke pas shumë goca, ke po pas një sti që sti... E, po dje se kishe mendin ti, po do do kishe qeshur, se sa do që ishe temë serioze. I shkruajta profesorit, unë kur thoshte, më beni çik të madh, i thoshte juve. Unë i shkruaj o profesor, nuk bëhesh dot i madh se je pa qethur. Ai ça beri, kaloi 10 minuta, beri ta merr si profesor, gjasme, gjasme, Sa vajta te berberi, tha, më tha 10 minuta, i thash, tha, nuk kam kohë, thash, ti thoshe ti ishe me ze, o vlla, pse s'do që ti lexove mesazhin? O babush. Po qesh ajo bravo. Po ja, ore. Jo, ky është shqiptare, është ai tjetri. Djole që shta dje lexoj me, aty është profesori. Jo, jo. E djole vlla, e di ça bëri ai tak, lexoj mesazhin ai 10 minuta mbrapa tha. I edhe pa qethur tha, vajta te berberi tha, pse s'bën sikur s'lexove, se i lexoj mesazhin po që i thash je pa qethur. Jo, jo, më shkruajti privat më. Para se të ditën live. Ha, ishe te berberi e dha. Ishte berberi me vërtet. E s'ka faje, po nese se edhe palestra këtë ka të jep energji, ti zhvillon të gjitha qelizat, e peti dhe flokët po i rritën tash, si Aleksandër Gjoka po të shumë. Po dha si Aleksandër Gjoka, dha zunë qia rob të në hapin e album dreqi. Mi se s'duk se Delina Ismaili, po Aleksandër Gjoka bire këtu. Te doja të thoja u ba. Po tropoja orën. Ure brother. Ure vëlla, se është nga Tropoja, nuk dali, nuk dua të dal në kamerë të tropojani, o vëlla. Po ça ben, ore, ça ben. Mos do të dal në kamerë. O brother, nuk themi ça bën ne, ore. Ti kalova, je mirë. O vëlla, këta e kanë në motë, ça bën, si? Kur nxehen që ashtu ashtu. Inshallah. Ja. Rrofsh i Zotin. Në çfarë vendi Tropojës si je shok? Ça vendi? Bajram Curri. Në Bajram Curri, vëlla. Është Bajrami, është dhe ky. E kam i shok, e kam i shok ngushtë nga nga Tropoja, pra ne të pyeta. Kush është ai? Samet. Si, ha? Se dëgjova. Ku i dhërën pal? Samet, Samet, Samet Imeraj. Samet Imeraj. Emrin gjumë të të më do për. Ndoshta edhe një për zonë, që duhet. Robt e shtëpisë që ashtu ashtu se ka 3 vjet tu, nënë e motër, po kryet në nos kur nxehen, që ashtu ashtu bish, o bish, po flet me mua, e, për atë zot. O Ardian, o. Thot më era babuç fillove ti po na tall, thot, po jo edhe robt e shtëpisë, o valla, qysh ta mund ti. Nënë e motër robt e shtëpisë. Për zotin që Vërti. Vërti, për zotin. Kryet në nos, jo mori qiro, është djali axhës o vlla ja ben. Tash më i qifet rob ter daje nip që dole të na qifet nana tash o vlla, ter daje nip që dole ti, po kush është e vlla Ja ti? vizi me. Ja vizi ma pa tropojan. Kështu i dajës, kështu e kena me robt shtëpia. Po kure, po para 4 ditë, sa ka 4 ditë se do dhe i muhabeti. 3 ditë, sa ndodh? 3 ditë. 3 ditë. Ha, dek, te të zinte babale në për ta gardhe ky. Edhe vajti ky anglezi, ky shoku për ta marrë me motor, se me çfarë me me makinë. I thoshte anglezi, i jepte ky ca poskote për gardhe. O vlla, thash mos jep poskotet e Tropojës, se jepi poskotet e Anglisë, thash o vlla, se s'po të gjen dot. Erdhi tha këtij tha kom kom shkuar kom marrë tha E mora, Tropojë. e mora në Tropojë, më them. A pik i madh tha në Tropojë me robt. Pik i madh në Tropojë. O babale ti ike vllai të lë rahat se ti je në qejf. Ikë zemra, ikë pas hadi. Po mundohem ta gjejmë atë piçkën e mendjes, po e gjetëm. Shife se mos e kalon ande me lokal për të. E, mos i qi nana tash i robt e shtëpisë. Ik se të gjej pasaj. Hajde, zoti, respekt. Hajde, fal zoti, bro. Gjej më vonë. hajde, ciao.